me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirëplotit. O profet, përse ja ndalon vetes atë që Allahu ta lejoj duke kërkuar të përmbushësh kërkesat e grave të tua? Allahu është falës e mëshirëplot. Allahu e ka caktuar zgjidhjen për betimet që bëni. Allahu është kujdestari juaj. Ai është i gjithdituri, i urti. Kur profeti i tregoi një sekret njërës prej grave të veta, ajo e përhapi atë. Allahu ja bëri të ditur këtë të dërguarit të tij, i cili i tregoi asaj vetëm për një pjesë të lajmit, duke mos i thënë gjë për pjesën tjetër. Kur ai i tha asaj se çfarë kishte ndodhur me lajmin, ajo i tha: "E kush të tregoi ty këtë?" Ai i tha: "Ma tregoi i gjithdituri, njohësi i të fshehtave." Pendohuni tek Allahu sepse zemrat tuaja kanë gabuar. Por nëse bashkveproni kundër tij, ta dini se Allahu është mbrojtësi i tij, edhe Xhibrili e besimtar të ndershëm. Të gjithë me lajkët e ndihmojnë atë. Nëse ai ju divorcon, është Zoti i tij që kujdeset i dhurojë atij si zëvendësim gra dhe më të mira se ju, muslimane, besimtare, të bindura që pendohen te Zoti, adhuruese, muhaxhire që kanë qenë të martuara ose virgjëresha. O ju që keni besuar, ruajeni veten dhe familjen tuaj prej zjarrit, lënda djegëse e cilit janë njerëzit dhe gurët. Ato e mbikëqyrin ëngjëj të rrept e të ashpër, që nuk e kundërshtojnë Allahun për asgjë që ai i urdhëron. Ata zbatojnë gjithçka për të cilën urdhërohen. O ju që mohuat, sot, mos u shfajsoni. Ju do të shpërbleheni vetëm për atë që keni bërë. O ju që keni besuar, drejtohuni tek Allahu me pendim të sinqert. Kështu shpresohet që Zoti juaj t'ju ambuloj të këqijat e t'ju vendos në kopshte, në për të cilët rjedhin lumej. Atë ditë, kur Allahu nuk ka për t'i turpëruar pejgamberin e as ata që besuan bashkë me të. Drita e tyre do të ndriçojë para dhe në të djathtë të tyre, e ata do të thonë: Zoti ynë, forcoje dritën tonë dhe na imbulo gjunahet tona. Vërtet, ti je i plot fuqishëm për gjithçka. O ti i dërguar, luftoj jo besimtarët dhe hipokritët dhe qëndro ashpër kundër tyre. Vendi i tyre është xhehenemi, i cili është vendi më i shumtuar. Atyre që mohojnë, Allahu u sjellë si shembuj gruan e Nuhut dhe gruan e Lutit. Ato ishin të martuara me dy nga robrit tanë të mirë, por i tradhtuan ata. Për këtë arsye, bashkëshortët e tyre nuk do të mund t'i mbrojnë ato as pak tek Allahu. Atyre të dyjave do t'u thuhet: Hyni të dyja në zjarr, së bashku me të tjerët që hynë në të. Ndërsa atyre që besojnë, Allahu u sjellë si shembull gruan e faraonit e cila tha: Zoti im, më bëj një vend tek ti në xhenet. Më shpëto prej faraonit dhe veprave të tij. Më shpëto edhe prej popullit mizor. Edhe Merjemja, e bija e Imranit e cila e ruajti nderin e saj, ne frym brënda saj nga shpirti ynë. Ajo besoi plotësisht fjalët e Zotit të saj dhe librat e tij, dhe ishte nga të devotshmit.